فرش التراب كادني 200 veçi zboj namaz, kadni 200 veçi zboj namaz në ahiret, ndërsa neve na kanë ardhur rivajete të vërtet që kanë ndodh në kohën bashkore sot, kanë ndodh me një shtet që e quajnë Jordan, kanë ndodh një ndodhi, edhe na transmeton një hoxh dhe na tregon tha përderisa ishmi në Jordan në venin qitetin Irbit, tha ishmi në xhami, tha kanë hi mrena në xhami disa njerëz, tha të habitur dhe po thojnë ku a hoxha, ku a hoxha, tha na u drejtum të njani prej neve piku vajti ishte, tha ishte prej hoxallarve to, tha i tham që ki, tha unon i shakili, tha e kena një problem që nuk ki po dim si me zgjidh, tha qar problemi keni, tha ka vdek një gjani ri, kena shku me gri varit, tha e kena gjith një gjarpën të madh edhe s'po dim që shpia bo, s'po del jasht, tha atere tha na bashk me atë hoqë, ki që na transmiton dhe na tregon kena shku të varë, kur kena shku të varë, e kena po se një gjarpën i madh ishte konën, tha që zdita që mja boj thash, shkonia 200 metra grine një varë tjetër, s'kishmi mundzina me nëzirë jasht, tha një shikion të sikur me qenë njeri, tha shkun 200 metra dhe grim një varë, për deri sa e banëm gati, hamen me bon gati, ja pra dul një gjarpën i njejt edhe në këtë vend. Tha kur dul kjo tha mu kujtu një tregim, që imam Kurtubi u ka tregu në librin e ati të dhkira, një pris që e ka sundu Istanbulin, i cili ka qenë i padrejt, 30 vare ja kena gri një gjarpën i njejt kando. Tha dhe e dita dhe pitam shokve, pitam s'ka mundësina mi gri edhe 300 vare, ki gjarpën ka me nada. Tha e njoftu në policin, erdhën policia dhe rrata kun varit, tha bundon u tha në qala pos me qetë mi jasht, se s'kena mundësina 30 vare mi gri edhe 300, praf ki gjarpën ka me ka. Tha e morëm edhe ti qish, erdhën sigurimi edhe qitëm jasht, në skajnë të varit për rrit edhe për në qitjot, qikur me qeni gjallë, e prunë në gjenov, erë gjemodhi e prunë në gjenov, e afrum të varit këtë tri, i që një kishtë e vdekë një ri, tha kur e prunëm të varit, e prunëm e afrum tha gjemodhi kur e par, prej të shtimit ma tha shumisë si ratë vit, tha dhe ndima e shpejt tha bon të njërë dhe qonë të shpitat, tha që di e mo dhe u bo, tha atere ka një familja ati me shpun varë, a qarpin s'kejt e varit për rrit, s'pa ka kocim kur kush me përzon dhe ku me qu. Tha e shlu në varë, por se e kena shlu, tha i ka dhënë zër edhe ka hin varë, ka dhënë këto që e shlu në t'inë në shpejt, tha dhe para neve ja ka një spi ka kompë e mbështjel. Tha e mbështjeli dhe njësa erë tërë të fiti, tha pas ta i peshlëngon tha vëllaj, tha ja thënë të eshrat dhe në ndëgjojshmin dhe gjimin mi pos kishmi shka mi bo. Tha ja thaj kejt kocit, tha par sa ja thaj kocit tha undar, dhe shqitjoj në spele, tha e mlum që ashto, tha pasi që e mlum, tha shkova dhe familja me pa, tha kur shkova me pa, tha e posh babën e ati ishte konkona, tha selam dhe i tha shkajre, kush ke ki gjall, tha i baba tha gjalli em ako, tha o ki bab, më drekon qëfar njeri ki ka gjen, tha vallaj njeri ma të mirë s'kam pa, ka thonë gjalli em njoni prej matë mirëve ako, kur fjallën s'pa ka këti, kur kukujnë e kërë si ka bo, tha viç një të keqe e ka pas, namaz nuk ka bo. Tha viç një të keqe tha e ka pas, tha namaz nuk ka bo. Adhini hajetu hali, fërshit të morë.